Leandro, ke shumë vite që merresh me muzikë, ke nisur ndjenin tim e karrierën shumë i vogël. Ke parë dhe si e shikon ndryshimin? Atëherë tek neve si jugë vazhdon akoma tradita që kemi ato hëngjet te oborri shtëpisë. Në oborr, nuk ka ndryshuar tek ju. Po, po, vazhdon akoma, ne kemi ato traditën të hedhën në drek, shkojnë dhëndri, me thënë, familja, dajo, xhaxhallar, që amë të shkojnë, dhe shkojnë majën robat, bajën e nusës. Dhe në darkë bëjnë ahengë në shpi, të ente për darkë, të premten. Vazhdojnë traditat, po jo se si atere që kanë që njërkojë. I kanë humbë, nuk është se po shkojnë me se njërët janë larguar, nuk kanë mundësi më që të bëjnë ahengë, se u i kanë shpi në për shatra, në për qytete.